Si e madhe që jemi bashkë në një transmitim live, apo drejt për së drejti në kohë vizion me një kafe me Labin. Është një kënaqësi e madhe sepse kanë arritur me plot energji, me plot vullnet, me një mburje shumë të madhe, me një krenari, po e thëmë, për vendin ton, për suksesin ton, për gjithat arriturat e kombëtarës Kosovës. Është kënaqësi sepse presidentin i kam këtu që të dytë në studion e emisionit Një Kafe me Labin. Është kënaqësi e madhe që ju kam që të dyve në studio e mbi gjitha unë për thëmë urime për natën e mbrëmshme që jemi kënaqë kështu e kemi shiju deri në pikën e fundit. Faleminderit, faleminderit, po edhe për fjalët mira është e vërtet që ato që i tha, por të vetëdijshëm dhe me kom tokë që kemi edhe një ndeshje tjetër martën që për të arritur suksesin e planifikuar dhe suksesin mendoj të merituar duke u bazuar edhe në ekspertët cilët veç e kam vlerësuar ekipin ton edhe në punën e shtabit ton, natyrisht edhe me kuptimin dhe futjes në grup të mentalitetit të fituesit që është shumë e rëndësishme prej futbollistëve tanë. Kjo faktikisht ata e kanë kriju veten tash si një fitues të kësaj, por gjithmonë me kom tokë. Dhe më pëlqeu ajo fjala që tha i ka beku Fadil Vokri, është e vërtet që luhet dhe dëshira jonë e madhe është që të kvalifikohemi përveç gjitha tjera për suksesin, është pjesa e ish presidentit Vokri që në fund të themi që ja arritëm atë dëshiren tonë që ki. Menoj që këte e bojmë edhe unë edhe sekretari general Eroll Salihu, i cili faktikisht me përkushtimin më të madh jemi të e bo këtë punë dhe do ta bëjmë këtë punë deri në fund për gjitha arsyet tjera, por e fundit është edhe arsyeja e popullit Kosovës, të cilët faktikisht e kanë marrë qas me dashamirësi, qas me dëshirë të madhe dhe me vullnet, duke pas parasysh se ndoshta pa keq kuptime, po e them është një gëzimi i vetëm ndoshta në këto kohë që po vjen pikërisht nga futbolli. Zoti Ademi dhe zoti Salihu, unë e thash, edhe ma herët thash, por ju keni qëndru edhe shumë afër Vokrit gjatë tërë kohës. Gjatë tërë kohës keni qenë bashkë me to, e dini sakrificën, luftën, gjithë shka që e ka bo, do më thonë, për këtë vend edhe aq ma tepër për futbollin. Kështu që mu më vjen mirë që ai prej atje faktikisht e di që po e ndjen edhe po e shijon çdo rezultat e çdo të arritur, do më thonë, që e ka Kosova sot, por mbi gjitha që përfundoi, do më thonë, komplet një stadion me emrin e tina, po përfundoi, po njerëzit nuk po e lojnë, do më thonë, njerëzit po e presin, do më thonë, me ardhë, me përjetu atë ndeshje e cila po luhet. Faleminderit shumë. Sigurisht. Faleminderit sigurisht, po jo dini ai rrugtimi gjatë për gjitha sportet që ka qenë, në veçanti futbolli, sepse ju pranu gjitha federatat, por futbolli ka peshën e madhe në arenën ndërkombëtare dhe politike, jo vetëm sportive. Kem vujt gjithë për marrë të kjo ditë, pikërisht me kryetarin ishëm në Maltë të marrë në fakt vendimi më i rëndësishëm në historinë e futbollit të Kosovës, kur Platini së bashku me kryetarin Vokrit ka vendosur e ka rreth tavolinën bukfalisht, thonë që mjaft madhe do të me qitë kongres. Në aspektin ligjor kë ka qenë zgjidhja vetme. Prandaj ka qenë historike, sepse çdo gjë po historike, edhe fitoria e parë, po ajo që neve po na prek gjithë dhe futbollistë tonë, futbollistë e ri që do të luajnë ndoshta 10-15 vite bashkë, është dashuria e madhe e popullit për kombëtarët. Domethënë nuk besoj që ka në Evropë momentalisht popull që donë ma shumë futbollit. Mos harroni se ne 2 vitet e kaluam nuk kem pas rezultate aq shumë, për shkak se faktikisht kem luajtur me 9 kampionin botror. Po edhe me gjitha ato rezultate, kur tifozëria jo nuk e ka lshu kombëtarën. Dhe kishe qenë atje me i pa njerëz që po vinë nga Skocia, nga Irlanda, nga gjitha shtetet e mundshme edhe me fëmijë bile, në atë shi ishe prek shumë. Kështu që mos të zgjati për fillim, sigurisht se është punu shumë. Prej Fadil Vokrit edhe jem komiteti kushtev, jem të lumtur që vazhdimësia e atij komiteti kushtev në kryetarin që ka qenë 5-16 vite, por nuk është e re, është duke dhënë frytet e para të punës që bo me vite. Kështu që me të vërtet pa marrë parasysh që kem
lojën të martën, jem një ndër kombëtarët e 2 janë në botë nga 211 federata që nuk kanë pësu humbje gjatë vitit 2018. Po të arrim edhe këtë lojë, domethënë nëse luajmë baras faktikisht kvalifikohemi, në anën tjetër do të jetin sigurisht kombëtarja vetëm eventualisht edhe një që nuk do të pësoj humbje për 370 ditë. Për një kombëtar të vogël është shumë. Unë po shihet, domethënë që nuk po e lën askush prej qytetarëve pa e komentuar që këta djem e kanë gjetë gjuhën e përbashkë shumë mirë, në anën tjetër po frymojnë mirë, e kanë trajnerin e mirë, e kanë ekipin mbështetës si jo shumë të mirë, edhe rezultati nuk po mungon. Po mbi gjitha është dashuria e madhe që e tha, domethënë që çdo vend të botës shqiptar ku është, minzit po e pret ndeshjen e kombëtarës Kosovës. Realisht për të pas një rezultat kulminant duhet gjithë faktorët të jenë bashkë. Këtu këtë radhë që i falenderoj shumë dhe kemi fatin që janë bashkë, që nga politika, nga shteti, popullata, grupin e dardanëve, tifozëve pa konkurencë dhe gjithë futbollistë edhe ata të cilët tani janë në ekipin e parë ose të cilët janë në ekipet tjera zinxhir të ri dhe ata që ende nuk janë në formacionet e Federatës Futbollit, të gjithë e kanë një dëshirë dhe një farë forme i japin atë ndjenin e tyne, mundin e tyne për të pas këtë rezultat. Sepse rezultat të cilin po e kërkojmë që sa vite dhe rezultat të cilit i ka ardhur koha. Atëherë ekipi më i mirë është atëherë kur 2 konkurrent ose 3 për një vend të lojës janë shokët më të mirë. Unë gjithmonë e marr shembull, kjo është ajo formula e rezultatit. Unë gjithmonë e marr shembull, po ta jap shembullin e djeshëm të ndeshjes së djeshme, ku Ademi Eroll dhe Vedat Muriqi janë 2 futbollistë që konkurrojnë në të njëjtin vend. Dhe Ademi Eroll nuk luan dje, po nga trajneri caktohet luaj Vedat Muriqi, ata përveç janë cimera bashkë, thotë të kom përgatit presidentet Vedatin edhe psikikisht edhe taktikisht, ajtash, përveç trajnerit, që ka me shku, mos për që ka me shku në ndeshët. Kjo nuk ka gjomat mirë, nuk ka gjomat mirë. Po, qëre, sade që në për ekipe tjera janë rival, janë konkurent, për vendin e vetë, ata janë gjendje shërës me botë, Kosovë. Toni, sendi tjetër që ki shumë që kanë linda tjetër, më thonë, kanë vendlindje të prindve për shumë. Dhe me ndëgju të i kënu kongë në autobus shqip, është diçka... Zemra malë të bëhet. Zemra malë bëhet. është diçka shumë e madhe. Do një me më premtu me marrë diku me veti? Ku do që të shkani? Po, në fakt, në tash i kemi marrë gjitha këto ndeshje, kemi marrë dhe njerëz të kushdo që do të profile ndryshme, edhe nga politika, edhe nga klubet tona, antarë që i kemi, po edhe gazetarë kemi marrë një mas të madhe gazetarë. Gjithherë në 3 ndeshjet tani që kemi qenë Azerbejxhan, që kemi qenë Ishujt Faro, edhe në Malta, dikun një konë 10 deri në 15 gazetarë me ne bashkë. Sepse udhtojmë, na jemi mundu thjesht në përkraje të gjithve, dhe jo kemi bu kushtet më të mirat mundshme, tani udhtojmë me aeroplan tonin me charter, edhe me që ne udhtojmë me charter, ke mundësin që ti marrëm njerës kështu që... Kështu që një aeroplan me Labin e bojmë. Një rast, po, një rast tjetër, po pse jo, tash kemi me shku edhe në shortin që matë në Dublin bashkë me sekretarin, edhe nga atje do të shohim se këtë do të atërhjekim dhe me këtë do të jemi në një vazo dhe shpresojmë shumë që jo shpresojmë, po sigurisht është rregull që një prej shteteve të mëdha do të na bjesë. Ma mërmenet që Gjermania ose Franca do të jetë ajo të cilat Gjermania o Franca, ua. Kështu që ka lojë shumë tash, ka futbolli veç. Me kënë s'keni qef me ju ra kur me lujt? Me në ra kur me lujt, nuk kemi në kundërshtar t'ilë të kesh, po Erolli në shta e ka në njësë. Me Shqiprinë, se do të mi mujta. Dhe me thëmë me Shqiprinë zvanë me lujt. Unë se thash. Jo. E tha Erolli. Okej, po, është pak ndjenjë e përzirë emocionesh kur luj me Shqiprinë, sepse jem shok, jem gjysa e ekipit është prape me Kosovar, edhe me Zvicrën është gati e njëjta situatë. Po me Shqiprinë është diçka tjetër, sepse tash ju e dini që ndërkohë gjithmonë kemi pas, kur nas kemi qenë pranume, kemi pas një
kombëtare. Një kombëtare, po. Kombëtare të Shqipërisë që gjitha forcat tona dhe gjithë fuqinë, kapacitetin tonë që kemi pasë kemi drejtuar ne, po tash do ta kem të qartë që shteti i Kosovës është kriju kështu siç e dim na që është kriju dhe për hir të atyre që e krijuam janë rregullat e një shteti që të bëhet edhe ekipi nacional, kombëtarja kemi bërë dhe tash faktikisht të gjithë njerëz po e nijn veten ata gjithë kosovarët që jetojnë jashtë, familjet e tyre, fëmijët e tyre tashmë po e dojnë Kosovën dhe faktikisht i kemi dikun, po të them drejtën, jemi shumë e fatë se i kemi dikun 183 futbollistë të regjistruar në listë që janë potencial i hatashëm. Domethënë nëse për kur gjë tjetër Kosova do të prodhoj edhe aspektin tjetër ekonomik tasho, Kosova po prodhon futbollista që do të jetë një ekonomi shumë e rëndësishme. Këta e kisha domethënë që a ka të ardhme të mirë? Po, kryetari përmeni, po të tregoj se është punu shumë këtë drejtim. Edhe kur kanë qenë trajnerët e mëparshëm, sidomos Edmond Rogova, nëse kujtohet, kemë bë kampe ndryshme. Për shembull Zvicër, Gjerdan Shaqiri ka qenë 15 vjeçar dhe ka premtuar Leman numër 10 din kryetari, domethënë, është kontinuitet, është punë e madhe që është bërë edhe pe Albertit Bunjakut, sidomos që i ka identifikuar gjithë lojtarë edhe kemi ekipe ndryshme që caktohen nga kryetarët e Komiteti Ushtimi për cilë talent. Nuk është e rastit edhe në grupë mosha të reja. Ne ju e patë për herë të parë kvalifikum me U17 për elit turnament quhet. Kështu që futbolli, Federata e Futbollit falë edhe fuqisë madhe që ka FIFA dhe UEFA, po krijohet dhe po bëhet një institucion shumë stabil sportiv. Kemë shumë ekspert në çdo lami, kemë duke i trajnuar vazhdimisht djemë dhe vajzat që kemë në administracion 3, kemë grupë mosha të reja, dhe më thonë, dal nga dal edhe plani kryetarët dhe Komiteti Ushtev është me bo një headquarters quhet modern dal nga dal, 12 fusha sintetike, sigurisht kryetari fol tash që është pengesa kryesore për zhvillimin e grupë moshave të reja janë përfundim e sipër, e tjera sigurisht i shpalus kryetari pak më vonë. Kështu që nuk janë të rastësishme këto, duhet shumë me punu, pak me fol, por besoj se e përmenet kryetarin Vokri, Agim Ademi dhe gjithë tjerë që kanë qenë, me thonë, futbollit tash ka hyrë binarët e vetë dhe vetëm duhet me trasu këtë, me vazhdu këtë rrugë që trasu. Në fakt, në Federatë Futbollit janë kriju sistemi dhe kushtet ashtu që me thonë drejtën unë jam kryetari i zgjedhur sepse kom qenë vazhdimisht aty, domethënë tha dhe Erolli për sa vjet kom qenë, po punën në fakt unë e menaxhoj situatën, punën e bojnë komiteti ekzekutiv dhe Erolli ka punën kryesore me administratën, është edhe shefi administratës. Fakt jam me fat që jam kryetar në këtë kohë sepse të gjitha punët që më bëhe e foli që nga trajnerët, që nga kampet që i majmë këtu për çdo vit, për shembull fëmijët i mbledhëm ka 5-600 fëmijë këtë Kosovës, e majmë dhe zgjedhëm një 30 që nga miqësia e krijuar në UEFA dhe në FIFA, që nga përshtypjet dhe përkraja politike në shtetit që është dalluese nga pjesë tjera të shteteve. Ndërsa në shtete tjera politika i shtyp ose i pengon sportin, është fat i mirë që te na thjesht është sistem të cilin e përkra pa asnjë përzimje. Pa dallim politika pa asnjë përzimje e përkra. Faktikisht jo vetëm partitë politike, po edhe institucionet shtetënore, që është shumë e rëndësishme, nga presidenti, kryetari i parlamentit, kryeministri dhe ministrat e tjerë aktual që janë, jo vetëm të sportit, po edhe të ministrat të tjerë dhe për futbollin, muj me thonë që ndoshta në këtë drejtim nuk muj mua anku sepse gjithë ministrat para prak që u folën edhe tash, domethënë tani u shkujtim Gashi i cili faktikisht punon për futbollin, gjithmonë është i hapur, gjithmonë është me derë hapur në çdo moment. Ka qenë edhe kujtim Shala para ti, ka qenë edhe Memri Krasniqi dhe gjithë me radhë të cilët kanë qenë ministrat e sportit, po sidomos në këtë kohë kur ka qenë situata që jemi bërë shtetë dhe ka qenë buxheti pak ma i dobt, faktikisht ndihma e tyre ka qenë e pa kompromis. Kështu që jemi me fat në këtë punë dhe e kemi një përbamje në federat as të mirë, as të xhelshme, as punëtor të profesionalizuar që janë tri shumë, po janë perspektive dhe e kanë profesionalizuar secili profesion pjesën e vet të sektorit të tij që faktikisht janë tu habit edhe UEFA, FIFA, sa kemi ardhur deri sa shpejt kemi ardhur në punë, kjo është një rezultat i Erollit.
Mirë po, është edhe pjesa tjetër që na kemi bërë një strategji me Komitetin Ekzekutiv të cilët faktikisht gjithmonë janë pro çdo t'gatshëm dhe pro çdo punë që bëhet në Federatë Futbollit. Deri tash kemi qenë unanim me të gjitha vendimet. Pra, e tha që ne kemi filluar bashkërisht me ministrinë, me fondet të UEFA-s bashkërisht me ministrinë, edhe ata kanë bërë disa fonde dhe me komuna. 12 stadionet që do të bëhen stërvitor, sintetik, për shkak kohës, ne e dim çfarë kohë kemi dhe tash nuk e kemi bërë ende publike se e tha Erolli, na jemi dhëtar të punës. T'ju thom tash që për herë parë për zbuloj që në fakt në fillim deshta të thom e kini fat që për herë parë na kini emision 2 ose asnjëherë. E di, është era e parë. E di, është era e parë. Po faktikisht po e zbuloj edhe një sekret që po e them në emisionin e juaj fillimisht që i kemi të përfunduar 6 stadione të sintetik të cilët i kemi nisë me 20 korrik, në fakt me 20 gusht dhe po përfundojnë me 20 nëntor. Do më thonë, është diçka që nuk ka ndodhë në Kosovë, është kvaliteti i fundit që është bo, ata e më bërë një është Skenderaj, për i thome dhe emna tash, tjetër është Mitrovic, tjetër është në Gjakov, tjetër në Gjellan, një tjetër në Viti dhe një tjetër në Podujev. Pas kësaj, vitin ashëm, do të fillojnë edhe 6 tjerë, thash që jemi me ministrinë, dhe kjo është një arritur që faktikisht ka pjesa infrastrukturore, mundohemi t'ju bojmë të gjitha ty në talent dhe kushtet. Faktën, kështu që realisht jemi duke ecë sipas plan programit ton, sa ma shumë punë dhe sa ma pak fjalë. Ashtu e kemi vendosur që faktikisht ne na ka qetësu pak në aspektin e ekipit nacional të kombëtarës që stadionin e Mitrovic është bo kategoria 2 që do të rregullohet prapë si mas premtimit të ministrit dhe të kryeparlamentarit, do të bëhet kategoria 4, do të kategoria 4 është aty ku mund ekipet kombëtare të zhvillojnë ndeshje dhe kemi stadionin në Prishtinë, stadionin Fadil Vokre që po luajm përveç që kushtet janë kryer shumë të mira dhe ai me gjitha të mira që i ka pas Fadili edhe stadioni u bë aq i mirë dhe po luajm aty në ombrellën dhe gjithmonë në emrin e tij bashkarisht me to, me sukseset dhe rezultatet që do të jarë. Dhe është zoti që edhe koha tjetë e mirë, ndeshjen e cila na vjen, se kur din mu bo ftof, këto din mu bo ftof tamon kështu që duhet, e mos me pas probleme, mos me pas pasoja që me shku tamon që duhet, kështu, për juve dyve, e di që shumë e zërt është, por cilë lojtar di keni ma për zemër të kombëtarës? Erolli. President. Erolli mas pari. Me të vërtet, unë nuk i daloj shumë. Do të peju i kani që kapiten, që ka sakrifiku diçka, deri të Rashicën e kam pak si nuk po guzoj me livdu të zhëgrova ma i riu, do më thonë, kur jenë këtë pozit lab, nuk mund është më. Do më thonë, me kisi si gishtat e dorës, edhe me presidentin, më thonë, po, ka lojtarë që janë shumë simpatik, janë tri, mos të arrojmë që janë, ka herë dhe të papjekun që janë aq tri që na jep njeve shpresë për 10-15 vite mujnë me luzë bashkë. Kështu që me të vërtet nuk bojnë ndonjë dallim. Thjesht i dujmë gjithë. Unë për veti po i marrë si në familje kur i ki 3-4 ose ma shumë fëmijë, na jemi mësuar në Kosovë pas ma shumë fëmijë. Dhe normalisht që suni dallon, në herë në njonin pak i bërtet e sene, po për i marrë 2 ekstreme. Ekstremin e personit ma të vjetër edhe me stazh, po ndoshta edhe me vite kapitenit Ujkani, i cili përveç që është një portier shumë i mirë që ka faktikisht veç e ka dëshmu vetën, ai është një bashkëfamiljar, ose është një lider i ekipit, i cili faktikisht nuk ka sen të keqe dhe nuk ka sen të mërzitshme që ju lënë futbollistëve. Edhe kritikat më të mëdha që ju jap futbollistëve dhe ndëgjojnë deri në pikën e fundit. Dhe ekstremin tjetër, sugarin e ekipit Zhregrovën që e tha, që është më i riu dhe më i vjetri. Edhe ai me gjithë ata atraktivitetin e vet që ka dhe talentin e vet që ka ardhur dhe është duke u kriju një personalitet i cili faktikisht do të jetë emën në futboll. Po tash nëse i fillojmë me fol me emra, e keni njerëz për shembull që Avdija për shembull është një futbollist që shpërthej dje për shembull 2 golla. Është një prej talentëve, Denisi, një prej talentëve, një prej
s'di qa them. I thash këta dy Nuhiun dhe Muriqin, që Muriqi ka qenë një prej... Valon Berisha. Valon Berisha, një lider për shembull që lun Lazio. Këta të gjithë janë njerëz qas që pregaditun, jo vetëm fizikisht, po për të luajtur për shembull se janë institucione të larta klubet e tilla, ose ai portieri Aro i cili ka ardhur nga Manchester City. Valon Berisha sot ose ky Rashica luajti në Gjermani, në Bundesliga, nuk është e lehtë, duhet me qenë edhe personalitet, jo vetëm futbollist. Mu më vjen mirë ma sporti që, në fakt, ata, unë i një personalisht se cilin gati për i tërëve, edhe i kam miq, i kam kështu për zemër i kam, po e kanë se cili prej këtyre shqiptarëve cilë tjetojnë në diaspor, edhe i kanë eduku familja e tyre që ma sporti ata nuk janë të prisht. Absolutisht. E dyta janë, dhe më thonë që janë shumë sinqert, se e thojnë, qka kanë e thojnë. Kështu që e mira e gjithë thaj është që e kemi një rinit shëndosh, që mundë me lirish mumbur me ta, e inshallah e kanë këtë vullnet, qëshja kanë nisë me pas, mbi gjitha ju e paqit shnetën, edhe i paqit gjithat mirat, edhe difshim me mbajt, kështu që shkemi billu, e shkopshim ku është mas nalti, e mbi gjitha ta qojmë Kosovën ku duhet, ku ka dasht edhe ka luftu, aj mikë juji, aj shok juji, aj vllai juji. Po bashkarisht Labë dhe para se me folë edhe rollë dhe fjallën e fund, po du me thonë që më vjen keq prej publikës, prej gjithë njerëzve që stadioni Fadil Vokrin Prishtinë i ka vetëm 12.600 venda dhe kërkesa është shumë e madhe. Shumë e madhe. Nimi shumë keq kur janë ndeshjet pikërisht për këtë punë që nuk mujmë të sigurojmë sepse nuk ka karrika tjera, nuk mujmë të sigurojmë bileta më shumë. Nimi shumë keq për to dhe do të mundohemi gjithsesi me gjitha institucionet tona të arrisim edhe të rrisim nivelin në futboll. Nuk ka kur gjë të sigurt, po shansat janë dhe gjasat janë që ne këtë herë të arrijmë dhe shpresoj shumë të arrijmë rezultatin që se kemi arritur deri tash. Faktikisht, por besoni që është një ardhme e futbollit pikërisht me këta djemë, me përkushtimin e tyne, me dëshirën dhe me vullnetin e tyne, e kanë vullnetin të gjithë, pa asnjë dallim dhe ekipa edhe njëherë po e thëmë që e thotë Erolli sigurisht ma mirë që ekipa e cila nuk i intereson cili luan nga 30 vetë, po të fitoj, kjo është nacia. Faleminderit edhe unë, mos t'ju marrë kohën sigurisht. Unë t'ju falenderoj për zemërsisht e inshallah gjithmonë për të mira, edhe takohemi edhe këtu, po edhe takohemi edhe një aeroplan me lhapim bashkë me krejt ekipin e me gjithë ta. Je ftuar zyrtarisht nga kryetari, kështu që shumë falenderit, shumë respekt shumë të madh. Besoj dhe uroj që gjithmonë për të mirë edhe me suksese, ashtu qysh e dën vendi jonë edhe e paqim vullnetin ma të madhin ata djemë cilët faktikisht e kanë mbështetjen. Po ashtu qysh e keni ju më përkrajën e qysh e keni mbështetjen edhe ju, unë edhe njerë duhet pa tjetër mi falenderu gjithë ata cilët më mbështesin edhe jam sot ku jam, falë gjithë atyre që reklamojnë produktet e tyre dhe biznesin e tyre, për shkak që na mbet edhe storia e fundit, dhe më thonë storia cilën ka përgatitur Guzoni pikrisht prej muzeut kombëtar, por si do që tjetë javën tjetër do ta transmetojmë për hir respektit edhe shikuesve edhe punës të cilën e bëhet për Prishtinën sot. Unë në fund po e përfundoj kështu bashkë, po e përfundoj bashkë me kombëtaren tonë Kosovës. Besoj dhe uroj që gjithë ata cilët fakt janë bashkë me mua dhe janë çdo të diele, edhe javën tjetër, kur të filloj prap me një gëzim, prap me një fitore tjetër pikërisht prej kombëtares. Faleminderit gjithë atyre që janë pjesë e imja, faleminderit shtëpia Dara, ju e dini që funksionon çdo ditë, përpos të dieleve paraditën nuk funksionon, e realizohen emisionin, mos me harru që të premteve të shtundeve, këtë vend këtu ka edhe live muzik, kështu që e janë i vizitojni, edhe vetë binduni me këtë vend mrekullueshëm që e ka kriju Veton Osmani bashkë me stafin. Faleminderit ekipit Koha Vizionit, takohemi javën tjetër me një kafe me Labin. Tung tung!